Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët edhe këtë pasdite në Dita me ne. Sot e kam dhënë ta kem në studio këngëtarin legjendar Vashkem Gagica, i cili do të na tregojë gjithçka mbi rrugtimin e tij të muzikës dhe çfarë janë ato veçoritë konkrete, pra ato mbresat më të mira që i kalon gjatë gjithë rrugtimit të tij muzikor dhe kam dhënë ta kem në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Si mund jeni sot tu? Unë gjithmonë jam mirë kur jam edhe para kamera dhe para njerëzve duhun, sidomos kur flasim për muzikën përgjithësi. Kështu që muzika është e stakoj trunin gjithmonë kur shkoj dikun, që do të më qenë mirë. Edhe kur jam mirë, jam mirë. Dhe sidomos muzika është si një formë terapie, mundem me thonë, e cila me të vërtet në ndihmon ndoshta edhe në kohë shumë të vështira, në ndihmon në disponime të gjitha këto. Që një pjesë që është e kulturës, që nuk bën pa te, atëherë do të me pranu që jo ushqim, ma shumë se ushqim është muzika, përgjithësi për flasë, në general. Për shembull, çfarë do kohë me qenë, të një kanë kur një tingull kur ndëgjon, edhe çfarë do situate me qenë, dhimbje, ku e diun e plot, e ka të vetën tërhjek, është vërtet është i fari ilaç shqipe, kështu popullar që po flas. Kështu që ja kam kushtu një jetë tanë, nuk është pak, janë shumë vjetë. Jam 50 vjetë më tepër. Me krahasu vetën e juaj pranë fillimet e muzikës të tash, cilat janë ato dallimet kryesore që mundesh mi vrejt? Në fakt, dallime ka mjaftueshëm edhe kur unë kam fillu edhe sot, janë dy bota ndryshme. Dhe si me qenë qytetar dhe i qytetnum, janë dy bota ndryshme. Tash edhe muzika është qytetnum, nësë kush do me kuptu, është avant shumë mjaftueshëm, edhe pse përpara muzika u bë tamam si muzikë, edhe teksti ka qenë një mesazh i duhur. Sot janë do lehtësime, shumë ka lehtësime, përpara do gjithçka më bëhet origjinal, edhe me harmoni edhe me kujdiun e gjithçka me kompletu një këngë. Kurse sot është teknologjia ka përparu, por prap do të më kthyer retrospektiv, une, sidomos pjesa jonë mosha jam, edhe nëse i bëjmë këto senet me trejen, në prap i fusim ato të vjetërt për me tiklu ma mirë, se një aranjman i mirë është televizorin e qëtë gjithkun, po e në gjithkun rrinë mirë, po du të me gjithë ku është mas mirë ti, për shemë. Pra jeni mishëru me muzikën, më dhe tjetër, gjithçka është tjetër rreth muzikës, rreth gitarës, rreth këngës, domethënë. Ju keni performuar, live keni shumë performanca, mundesh me na tregu ndoshta cila performancë kalon më shumë ti mbresa? Është interesant me tregu, vitin 1980 kam qenë në Shqipni dhe kam incizuar dy këngë nga ansambli shtetënor në atë kohë, që ka qenë pak problemesh. Edhe ka qenë gjithçka live, ka qenë orkestri, kori mbrapa, edhe vetëm dy mikrofonat varen, edhe incizimi ka qenë perfekt. E unë kam shumë vende, nuk e di, në Amerike, në Japoni, plot vende që kam shkuar, domethënë. Edhe vetë se disa, kam shumë performanca. E fundit interesant ka qenë Itali, në Milano, është Bellovo që thirët një kurs Pavarotti e ka krijuar. Që kam bjen pjesë edhe e asaj. Kam pas disa koncerte jeshtë, zakonisht mira, në Itali. Gjithmonë gjuhën shqipe kam këndu, edhe ka qenë shumë e pranueshme. Dej në Kalabri Matni, festivali muzikës letë. Kështu që kam plot, nuk e di s'kam qysh me i dallu, e se di sikur me, që thojnë, me dasë kur me vra, aty në asnjë vend, asnjë këngë, që kjo është. Përmendet edhe keni pas performancë dhe në Japoni? Si ka qenë ajo si eksperiencë? Ajo ka qenë vitin 79, para që me shku shkipon 79, fund 79-shit, edhe atje kom punu gjuhën Shqipe, edhe di kënga që ka kom pëndu, Kujti qamë që të një këngë, të cilët edhe pse kanë kuptu tekstin, mesazhi ju ka shku. Edhe kur i kiti një 3-4 vetë mrenda edhe të aplaudojnë është shani mirë. Edhe din që jam shqiptar, shumë mirë. Po pikërisht sepse ka edhe kultura tjera, pra edhe është mirë që ne, pra si shqiptar,
me shfaq krejta të bukurin tonë që e kena për mes artit, sidomos për mes muzikës. Në këtë rast, unë e thëmë, na datojmë shumë herët me kulturë edhe me artë. Unë e keni studiu si i mirë i muzikës i polifonisë atje, pjesë jugut, ku është e mbrojtën në UNESCO, e di me muzikë, ku ka një kolorit jashtëzakonshëm dhe një ritmik jashtëzakonshëm që se ka bota, që i lakmojnë. Prandaj është të dëshme sot me marrë me vjellë, s'po thëmë me vjellë se pak fjale rondë, për dikuj tjetër kur ata mundon me i bo koloritën e ritmit tona, ose instrumentet tona, që është e pa mundon. Kështu që jam i lumtur që jam shqiptare dhe që i takoj botës muzikës shqiptare. 100%. Do me thonë, kom studiu, se unë edhe me bendi që e kom pas Dardanët, jem njerëz të parë që kemë kultivu muzikë toske dhe lave, tu në Kosovë. Është normal atje, se aty ka aty njerëz, për shembull, Shqipnin, pjesën e jugut, aty, edhe tukor, ata kënojnë, të gjithë autodidakt, pas një ditë shkollë, kënojnë 5 zane i kënojnë. Ta ka falë Zoti, do të me shfrytëzohu. Unë jam për ty një që kom shfrytëzohu këtë punë. A mendoni se mjafton vetëm talenti tek muzika? Gjithmonë talenti e para dhe fundit, më thëmë. Madje puna është diçka tjetër. Madje avancosh. Ke kry një shkollë të fillore, madje të mesmën, madje fakultetin, madje të doktorat. Do më thonë të avancosh. Edhe muzika e ka njëjtë. Por gjithsesi, do me pas një vesh të pasun, pa tjetër, që një çdo tingull, i ritëm, janë të 4 gjana elementare që duhet pa tjetër mi pas një fëmi, ma dhe gjatë rrugës, 5, 6, 7 vjetë, 8 vjetë, që e zbëllon, ku është ka e ka rrugën. Cilat janë veçoritë që do të mi pas një muzikant? Vesh i pasun e para, edhe dëshira. E shef me njerë shpirt, fëmion a ka dëshirë me i ra gitarës, a pianos, a me këndu. Edhe t'jep një temë edhe njën, me njerë të jep tingullin, do më thonë aty ki, ma dhe puna e vënd vetën. Këto e në pa tjetër që do të me qenë. Me të njofshëm këngëtar së në bosh. Jo. Muziktar, aktor, gjithë ka mund është nështë ta mu bo. Një mekanike, po këngëtar në asë një mënyrë, hiq. O ta jep, o e ki, ose ki. Së mos edhe tek fëmijët e kemi vrejtë që ta shkuve të fundet edhe po inkurajohen për me ndjek talentet e tyre edhe kemi ma shumë mundësi. Qyrë, unë kisha me qenë i lumëtën sot pedagogët e sodit, s'pa ku flasin me fëmi, gjanat minimale. Është minimale unë e quj, nëse hiq kur gjë nuk mund është më mësu, mjaftu shumë është me ditë miran instrumenti, është kulturë në bizjetha. Ti të bënu doktor, bënu futbolist, bënu ortoped, kujdion. Bjen gitarës e pianos, e kini vesh të pasën, është kulturë. Tash, nëse shkojmë në jashtë Kosovës, s'po thëmë që janë talenta matë majcina, po s'paku ja u trasojnë. Kemi shku në spital, është një pianin në halë, bjeri pak një qka, i shërën një disa vetë aty, janë smut, e kënë dhe i bjen. E ka dilitjen babi, mami, kujdi unë e print, ja kënë një kangë, mjaftu shumë është, s'paku qesh me pas. Edhe na pse mos mi u dhonë kitë ndërritim fëmive, do të pa tjetër. A i në të botë, në të zgjedhë, ma dhe e zgjedhë, që ka po të në të vetën, por me i ra një instrumenti, është sen dhe mirë. S'ka ku gjë keqë. Unë i kësha këtë gjithë thanë nanat që ka nërë, unë kam shumë të nëzanë që ka nërë për të vërët mija, do më thonë njëtë në gjaj kam thanë. Edhe sot ka gitariste, ka këngëtar, aqë shumë që edhe që di që thrasin e falemderane, ju ndimoj hakome, nuk pritojmë ju po kangë edhe hiqë kështu. Pa kur gjë hiqë, veç kam që me qenë, sepse janë fëmijët e tanëve. Po pikërisht edhe është një mënyrë zhvillohet empatia, zhvillohet komunikimi me njerëz, po ashtu edhe menaxhimi i emocioneve mundet me ndiku në mënyrën psiqike kjo. Qyre, ti vetë një këngëtar të ri një fëmijëve pa, s'po thëmë një tritën. Kuda që ti ki me këthu, sa bukur e lëndë, sa do kuda, a je muziktar asë që, s'paku ka me dhënë diqka. Edhe tash, në shqiptarët kemë fëmijës mjaftushëm që në kur, po mjaftushëm për tjertë. Edhe pse në mos me kultivu diqka, pse milon rrugët këshia, ki muzike, ki sport e ki gjithë shka, në më thonë, do të me asy, edhe do të me smetarë keq, mos më vjen keq mi thonë një fëmijët ti me muzikës, nuk mund është më marë. Po do të me gjithë mjërën për mi thonë, do të me shkurtu një rrugë, mi thonë, a di me lujtë futbal, po, hajtë provojnë është të futbal në rrinë ma shumë, është i njëjtë, sport e kultura, aty jemë.
E gjen një mënyrë se shoh që është i talentuar, po ti sa i thos, mund të shmi thonë se është keq. Po e gjen mënyrën për me dashur edhe ato, edhe këto prapë me u kujdes. Unë mendoj që tash keq me fol një gjenerate arë që kena qenë, unë i takoj që asaj gjenerate, na pak ma ndryshe mendojmë. Edhe sot, ne dim edhe që është rock muzika, edhe dim kush është Tupaki, do me thonë, po e dim e kush është Ismet Peja, ose Bashkim Paquku e ka plët. Sa mendoni që ka ndiku globalizmi tek ndoshta i filtrimi, stileve të muzikës, e përmendëm që tashmë kemi shumë zhanre të cilat i kultivojnë? Qyre për me qenë objektiv, ka ndiku shumë, po tjetër në anë, mirë që ka ndiku se qyre periodat ndryshojnë. Unë e thëmë gjithmonë, ti bënet sotit, po mos e arrat ndjeshit. Se ti dashti pa dashti, sot në Amerikë me shkue, ti kush do me qenë Austingo, ku e di më plesë mos përmendi jemna, ata pa e bu një këngë popullore të Amerikës nuk qunë këngëtarë. Ndi qatë popullet që ki pasë. Do me thoni, vetë misen që të arru një kulturë të ndën është kjo. Ti bënu reper, po mos e haro Hardin Pashën, për shembull. Ose bënu diqka, do me thonë, me ndiku, ka ndiku, që se si ka ndiku. Shumë ishte rasteve për të keq ka ndiku, më vjen keq, po unë nuk kam qef me, po të jetënoni është shumë talentuam, të rritanë dhe do të mi përkrah, unë i përkrah. Qyza që tjetë unë i përkrah shumë. Po, sepse ndoshta munden më pasë një skepticizëm brenda vetës, me nguru, me më fut të kjo rruga e muzikës. Por gjëja kryesore është për me vazhdu për para, me besu në vete. Një që unë, kur i marrë shembuj edhe do repera Eminemin shembull. Po. Ti spaku nëse kur që zbën, bile i në tano, edhe kur flet i në tano, edhe kur këndën. E këtu të na, i ka barë me tekste, na e dim, ata që kanë është muzike rrugës, s'ka mujtë stegjet ose binat kur me i prejk, kanë fillu dikun tjetër, po ka shumë njerës që kanë qumë mesaje ekstra të mira, po ka dhe të këqia, pa kufi. E qka do të na, unë mendoj, na do të me i shty, me ndëgju dhe muzikën tonë të mirë, që i pasë më mrapa. E nësi i zoti, e merë pja ty, edhe e shtin atje, e kultivan, e aranjën pak më ndryshe, tash po bojnë 100.000 lidhje, por pe hunë bas një herë. Këtu e merë një kangë, Triza Blatës, e qëtë me një të rrugës, atje ka një tonim tjetër të tjetër, ato sene nuk pranohen. Si kurse me këndu me unë Nazalis, nuk pranohet kur më bëtë se shkruat. Jetë do më thonë do regullat e cilat do të mos mi lanë s'pak na me kalu, edhe pse ata nuk të pysin, po, kur i tregon, nalet me ndohet pak. Unë e kam shumë kësi rase që vinë të unë e kam një klub të artistëve timin, ku vinë njerëz, pa me po flasë, edhe pjesa akademisë, komplet është aty dhe akademikëve, edhe dhe më thonë, kem mundësi ku me i shqyrtue. Tash vjen një student, i cili vjen violinës, që jam kushtonu me qujtë Paganini, a i ka 18 vjetë. Unë e Paganini, të forcë. Sa kushton ditë 2 orë? Sa do të me ushtru 6, vithëm? Po vjen për thotë 4 orë, e kom shty, 5 kom i bo dhe 6 kom i bo. Sa me do më thonë, një fjali edhe një besim i dikujtë. Ma i vjetër. Po, pikërisht mbështetja. Mbështetja është shumë e rëndësishme, sidomos për artistët e rinj, të cilët po fillojnë rrugtimin e tyre. Sidomos edhe mbështetja e familjes, këndjes është ajo që mund të thonë është shtylla kryesore apo bazamenti i kësaj. Nëse dikush prej pjesës këtu, jam një njeri i cili vërtet mbështetje, unë edhe para të kitë medjave. Edhe jam i lumtur që e dinjes që unë i mbështes, shumë i mbështes. Unë kudo që shkoj një këngëtar, do të më shpjegu që një këngë nuk ka xhelozia, kësi sene këto janë të papranueshme. Po çdo këngëtar, nëse një këngëtar tjetër një tingull e çet mirë, aty do të më kënaqë të ka pëlqyer duje, që aty është. Se unë kam emrin Bashkim Gagica, dikush e ndryshe emrin, edhe e këna bukur edhe tjetër secili. Tash kur i gërshëton krejt sendet, më rinë me një pikë, thu, oj, sa mirë, këtë jem shqiptar, apo më tëllë, nuk ka këtu ma i mirë. Të zjedhet një këngë e mirë, një tekst, një aranjman. Këngëtari mund me folë shumë me një zotë vogël, po është këndin me kënu, jo me bërtit.
Kështu që pa tjetër na me mbështet këta tri të cilët ka plot që i kam dëgjuar, thëmë, nuk flen kjo me këta. Po mu po më pëlqen. Nuk ka rregull. Ti grahi. S'ma pëlqen që po thu grahi, po s'ma ndigjen. Hajtë të bojmë që tonalitet njëtën, kur e bon këngën, sa mirë, po njët, prof, po njët mirë. Në me thonë, janë që është avancë shumë rinia, që teknikisht, unë ata unë vështëm, hajtë e ndreshmisht të sërën, që unë e zdi, nuk muj, unë muj me taknu me zotë 100%, po së ne bëj si ti. Edhe tash po e shoh që kam fillu edhe reperat, këtë rast, bashkëpunoj me këngëtarë të mdaj, me këngëtarë spaku që kanë një përvojë jashtëzakonshme, edhe vjelin, unë e kom thonë, mos vjetni për me kur gjë. Ndigjoj Pavarotin, Karuzën, Plasitën, ka plot, Mozartin, edhe po një zoti meri harmonit atyjt edhe transferojnë gjënë këngën tonde, edhe zanën e ti, teknikën e ti, shtin e këngë tonden. S'kisha më nësu pi meje, pi danit, pi marshemë, këtë kolegët e mi. Ata mësoj normal këngë, por nëse do t'i je i talentum edhe do të me shku në Japoni, ose do të me shku, sikur Ramlahaj, që në izbarë të jurën të në antë, atëre ka një tretman tjetër të mundës. Kështu që kem 1 milion shembuj të mirë në shqiptarë në përbot, si sport, si në gjithë shka edhe në muzikë, që do të minjek ata, që kjo. Po përgjështë kur promovohet talenti jonë, atëra po mrim dikon, edhe po e shfaqim vetën, po e shfaqim atë batvirat që po i kemi, edhe përmirësojmë fakt edhe imazhin. Në fakt na jem këta. Momentin që tjera të emni, filan festekur shqiptar, ti ke kry punën. Së mund është me shku me një festival, San Remo për shembull, me kënu pacient që duhet me kënu. Ta tonë të përshkojmë, na përshkojmë. Momentin që të paraqitës para 3-4.000 vete, 5.000 vete, ti aty je. Aty është Kosova, aty është Shqiptaria, përgjithësi. Ka ma kënaqësi se me folë, edhe si gjuhë, sa e vjetër jem, edhe si muzikë. Edhe ju të rekojmë kohën e Dardanëve, kanë lujt qift, kanë vallëzu valcera, tango, kanë vallëzu gjithë shka. Që shumica e rinis nuk e din, do të dikush mi thonë, mi të regu. Për shemë, unë e kom zbëllu një harfiste para 500 vjetën në Amerikë kur kom qenë. Jam e shqiptar, e i ka 47 tela. S'kom qare pa e përsërin plot emisione, kjo është sendi mirë. E son 2 tela që te lisa nuk është instrumenti joni, po na e kem përvecu. E tash, a është instrumenti më delikat në botë mira, i kala shqiptare, që më kone njotën me emën. Do me thënë, nuk datojmë sot që jem talentum, jena shumë, i kena lid me talent, që qështu. E që do të me shrytëzë. E kemi në qakë, lukat. E vërtet. Se atë në ato elementet të e më të preferuara në muzikën tonë? I gjë, muzika është popullor që pus pa fund. Unë e ndëgjoj edhe muzikë klasike, nuk ka shfaqe që nuk e përcjeli. E du teatrin, e du klasikën, e du këngën popullore shumë. Muzikën e letë e kënë specialitet timin, botën shqiptare njifna për muzikën e letë, sepse kom jetu me një rreth ku një kënu këtë këngë. Unë e vi për Gjilanit, tash e 62-3 vite në Prishtinë, edhe jem rrit në atë vend ku jem kënu Vemi o Vemi, Vajta Kalova, kësi këngë, për shembull. Normal që atoj, që i thonë të jav jep hakun, me mundësit e mia gjithmonë, edhe këngë popullore tjera përgjithësi, mos thëmë krejt, i kom bon atë njërën time, ma të mirën të mosshme. Hardin Pashën jem një njeri parë që i kom kënu këtu vitin 80, megahit ka qenë edhe vazhdo me qenë megahit. E ka kënu dhe 1 milion tjerë këngëtar shumë bukur dhe ma bukur. Por qëllimi ka qenë i mirë jemi, që e kom bo me orkestër dhe në veç një qifteli. E kom, si sot që i bojnë tash me 100 elektronika, unë e kom bo me orkestër gjallë, do më thonë. Kom shu këngë kleta, fesni kënojnë, më falë një këngë, tjetër kështu me radhë, shumë më herët. Komplet sene. A mundeni mi veçu, ndërsa disa këngë cilat ju me të vërtet rezonani me to, pra e keni, mundemi me thonë në zamër ato, ose
krahas mesazhet apo Problem qysh me I da, po. Ka qenë një kamë për Çobanin, që kom knu dikur, cilën e shumë kënaqësi e kisha knu dhe sot është e pamundur pa orkestër me knu. Unë ka shumë vite që punoj vetëm me orkestrimet marru me fajlat I kam. I bi, gitarës dhe këndoj 100% live, vetëm e kam orkestrimet se nuk I kultivon mo, s'ka njerës që I bin mo, janë pike 5 janë da, jeta. Edhe ka shumë. Për shembull, Vajta Kalova jam njëri I parë që kam punuar shqiptaritë na këtu jashtë Kalabrisë. Flas vitin 77-78. Mandej kanë këtë leta ndoshta e kujt jo ne. Një lule që më ka qelë tash e ka plot e plot. Nuk di çka më veçu se për momentit ose e kam një këngë njoftën botë në besa me mua që live që kom bua dhe jam top 10 që më të mirë botës që kom shti, do më thamë atë kanë, ka është Boqeli, dhe jam edhe unë aty. Ka plotësen dhe nuk di çka me veçue. E di kur dal aty çka kom që me knu dhe çka duhet. Këtu në studio, a kishë mujt me na ndëru, me knu një këngë cila ndoshta nuk vjen një orkestër e madhe, pra me na tregu, pra me na edhe me neve edhe shikuesve tonë, ne zot mrekullueshëm. Një lule që kam qeli tash, aman, mbi gjishoqe bën të drim. Bukurin man ke me naze, zemrën time ke zan vend. Bukurin man ke me naze, zemrën time ke zan vend. Vedin vajse që është maraku, aman, për ti hala se ke provu. Vedin djallë se që është maraku, aman, ti hala se ke provu. Me një gjuse qka dojnaku, kishim vdeki, shimin baru. Me një gjuse qka dojnaku, kishim vdeki, shimin baru. Për shembull, kjo, një prej këngëve të bukura. Pse pikërisht të zgjatët këtë këngë? Është një këngë që unë besoj që e din shumica, edhe dojnë, edhe këtë majrë nësishmë që unë e du shumë. Këtu edhe ka tekst, është këngë shkadrane, është këngë shqiptare, gjitha, është perle tyne, edhe nuk vret në vesh e kundër të atë shtinë më ndëgju, unë e besoj. Deshta më fokusu tek paraqitjet tua live, performancat. Çfarë emocione është ndoshta prej fillimit, lidhja me publikun? Atë që kjo është rutinë të unë e spaku, por përgjithësinë e kam gjithmonë afër vetë. Edhe tash që ula para që ka pa gitarën, e kam përgjithësinë. Asë që frikomi instrumentit, e di që një tonoj mirë, e di që edhe duhet dhe di është një komponent e mirë, se ka është gjatë kohë,
Por, prap, edhe dy kamerman që kam për para, unë kam dëshirë me pa dhe ata të betën që mirë, atë sa mirë. I shoh të lëviz shemull, nejse tash regjia e mund vetën. Edhe jo, që ishi këtu si gastare, nëse ti përjetove mirë këngën, unë e dy fishën e kam, unë e lexova që mirë e ke përjetu me sytë, që kjo është. Pra e keni fituar dhe atë veçorinë, cilën e lexoni me njëherë, se ndoshta emocionet në fytyrë të dikojt. Edhe 100 edhe 1000 të une janë njëjtë, sepse e shikon radhën e parë edhe të fundit, mesën dhe të fundit edhe di ku je. Edhe përfundon gjithmonë mirë. Çfarë them? Unë gjithmonë e kom di vetën mirë, ku kom shku dhe kom kalu gjithmonë mirë. Asnjëherë s'kom kalu keq. Të pikë kështu pikë. Edhe mendoj që kështu ka me qenë gjithmonë. Cili do të ishte mesazhi juaj për muzikantët e rinj, cilët ndoshta ngurojnë për me vazhdu këtë rrugë? Po. Mos me nguru asnjëherë, mos me pritu me lëviz gurë të muzikës vjetër, shqiptare. Asnjëherë nuk kjo mos me shku me ecë përpara me muzikën me trendin botnor, gjithmonë do të me shku në aty është aftësia jonë. Por gjithmonë të e kujtu që ka dhe një bashkim edhe tjerë bashkime e tjerë kujtim plot emra tjerë, cilët kanë dhonë diçka gjithmonë, kalon një mesazhe dhe këta. Edhe unë kitë kanë ma shumë fonë mesazhe e lash sot se sa sepse haron kanë, se kështu kujtohen. Mas 100 vete dikush prapë përsërite, nuk na vdesin kur kanë, na kështu e kena rrugë gjithmonë koloritin edhe ritmikën që thashtë fillim tonën. Se si ditë jeta është shtu. Edhe ata që më njofin e të vinë të unë lirisht gjithë shka ju jep. Unë orkestrimet i kom bo me pare, ja fali pa pare, veç mos t'hin ujnave të kësia. Pa pare të unë i kanë. Po të nishtë e thamë. Kanë një USB me vetë, unë ju jep. Po. Atëherë, zotri Gagica, faleminderit shumë që ishit në studio dhe ndot një kohë vëgjat vlefshme për ju. Këto më ardhë dhe me diskutu për të tema, cilat me të vërtet ja vlejmë për me qitë në pas sa ma shumë. Kënaqësia është e mja gjithmonë, cili do televizion, për mua është televizion shumë i madhe. Dashur shikues, ka që kishim për sot, mos harroni të riktheheni nga hëna në të premten nga ora 17 dhe deri në takimin e radhës, mirupafshim.